fratello del professor Hungronjit Jan. Lidhje kombëve e krijuar nga profeti i islamit e vuri parimin e unitetit ndërkombëtar dhe të vëllazërisë njerëzore mbi të tilla themele universale që u tregoi dritën kombëve të tjera. Me tej ai vion. Është fakt që asnjë komb i botës nuk mundet të paralelizohet me atë që ka bërë Islami për të dhënë në jetë idenë e lidhjes së kombëve.